Sa so është bëtë spishte. Të spishte. Me një herë më replikoj mami, dhe më thënë si ja ka një story, a tha jo, tha, na se thëmë kësoj të spishte, i thëmë tatë li. Jo, të na, të në ditëm të spishte i thëmë. Që shkatuhet e ona jonë, duke në ndryshë, nuk është... Qështë është të spishte për jo? Shumë e hollë, edhe botë si një shtresë e fort për mi ashtë. A jë është qëpsë? Ok, s've desha na i sojtë në të spishte. Kër të apën mami e vi në studia. Gjëtë qështë kemi na e punë studia dhe kina me provu, të mamë? Ok, u bo. Tash që po bojna? Tash po kalon të biseda e parë për ditën e sotme. Kemi më nalë të Abakusi, që është një lojë shumë interesante, po që fatmirësisht kemi vazhdimisht në zënë, se cilët përkurin shumë suksesit të mdo në përgara jo vetëm brenda vendit, por po ashtu edhe jashtë Kosovës, në ndalëmi konkretisht të shkolla Mindoroku, apo jo? Po, e kemi dy mësafir, e kemi drejtorin e shkollës, edhe e kemi edhe kampionin, e cili është Ezan Krasniqi dhe Visar Osmani, të cilët ne i ftojmë në skenë tash. Mirëse vini. Mirëse vini. Drejtor, mirëse të ardhë. Mirëse të ardhë. Hajde kampion. O, kampion. Hajde kampion. Mirëse të ardhë. Ma të ardhë nga në trojë, ani më mirëse. Edhe nga keni ardhë edhe me këtë medaljen, apo jo. Edhe me Abakusin, edhe të përgaditën. Wow. A këtë dhe në mashatu, o një, hajtë. Super jeni, shumë bukur për do keni. Mirë se keni arë dhe një herë dhe premje. Drejtarë, si për ndihesh me pasë në zonë si në shkollës ju i kampion? Êshtë njerë për atyre, ka dhe të tjerë, po sëtë i kemi në hapsirë e zonit, se po në bënë mundi mirë, është lajmi mirë, kuptohet. Shkolla jo në është vatër e talentve, kështu prej 27 të skrësht ka fillu punën, deri sëtë ka ndalë 1200 personalitete të fushave ndryshme, është enciklopedi në drejtim, kështu që këto generatët e reja pak janë ndalë jashtë kufive, si rasti e zonit. Edhe largë bile në Indi, ku e ka marë vendin e parë së fundi. Ku e gjetë Indi në shkuse. E zanë, që shka si eksperiencë për ty India, të regon pak? Nuk kam qenë në Indi, për i ku mojit gorat online. Online? Gorat nuk kanë qenë njëherë të kadalta, janë fillu një për 4 sekunda, vishtan e kanë fillu mu shpejtu, edhe pse dhe tyra sekundë të shumë të shtira, për kanë qenë shumë të shpejta. Prej një për 4 sekunda, vetan e kanë fillu edhe mu bo funda, dhe tyra ma e vështirë, ka qenë 0.2 sekunda. 0.2 sekunda? Me gjithë rezultatin e... Wow! Ka qenë edhe vështirë me po, e ne imo tani me logaritë. Wow, ajë 2 sekunda dhe të marë frymë, me thonë ka dalë. Pa, mendoj me zidhjet e tyrë për 0.2 sekunda. Kur të përgatitësh e vazhdojnë, ta ne vrese që po fillon mu nga dalësu duke ty që shë preceptan. Tashme duke ka bojë instiktive, je shumë i shpejt në to. Do të tajë 2 sekundë që për ty është ka dalë, ka dalë, ja? Po. Qaq shpejt që funksionon të rune. Ezana, të rëtërgonë qësh fillej krejt dashnija për Abakusin? E falenderoj edhe mësusën tem, që ja ka njës edhe më në mësu, ka qenë shumë e durushme, në kanë dihmu në gjithë qka, edhe tani kanë fillu edhe mu më përqy matematika prej soj, se në ka japë shumë shonza, kemi gabu, në ka... Thëna petë për sëretën, nga ka shpjeguar disa herë. Disa e keni kuptu. Po, dhe pastaj kanë filluar të apëlqej më shumë matematikën, edhe kanë dështër të bëhem një gjendi matematikor, kështu që kam shkuar edhe në Abakus, që të përfundoj matematikën, të vazhdoj me matematikën. Drejtarë, si pëndihesh kur ka kësi kuadro, sidomos gjeneratët e reja, që vesën në fillim e kanë dashnin për matematikën, jo në primare telefonat e këto? Është një lajmë i mirë që përmendë dhe zani se në shkollën tonë punohet ja zakoni shumë në zbulim në talentet ri. Ideja është që ne jemi ata të cilë du të identifikojmë dhuntin e tyre, e jo të bëhëm këshëm së pëndohë asgjë dhe të ecim të tje. Zbulimi talentve ti zakonisht ndohë në realizim në aktivitetet e ndryshme. Mësus janë fjallë e cila shqyëzërasin të apashëndesit dhe pristujtjës ka bo një punë për në këllushme, sëpse kjo është rezultat i bashkëpunimit të rekonshit shkollë prind dhe anasjetas, por mirë gjithë edhe mësimit plëcu dhe shtu që realizohet shkollën tonë.
Dhe ne kemi dikon 10 aktivitete që organizohen në shkollën brenda një muaji. Dhe aty nxënëse ka hapësirë që nësa ne smujnë t'i zgjedhim gjithë, po ata paraqiten me aktivitete dhe me programe ndryshme. Dhe kjo ka bërë që zonit jetë njëri për atyne. Ne kemi talent edhe në klubin IT-ve, ne kemi talent edhe në ekipin e nxënëse të cilë manipulojnë me printer 3D, që jemi vetë një shkollë në Komunë Prishtinës që kemi ata përmes kreativitetit dhe dizajnimit produkte ndryshme kemi bajt edhe panajire. Tonë këto jënë disa prej që kemi talent jashtëzakonshëm edhe në artë e muzikë. Shkolla jonë ka vend e parë në Republikë Kosovës në garat e volejbolit, ku nxënës tonë ka marrë pjesë në nivel evropian në ligat e ndryshme, me klubet që i kanë marrë në për me realizu aktivitetet e tyre. Kjo është, sinqerisht për flasë, është një punë e madhë që bëhet në institucion, të fillu prej arsimtarve, të fushave ndryshme, mësuesve në këtë rast, dhe pa dyshim bashkëpunim me prind sjell një rezultat që është tani kemi ezanit, cili është krenaria edhe vendit lere ma e institucionit tonë. Duket se është një ekip i kompletum. Prej prindve që janë përkushtu, mësues, do të hecit e shkollës, po pa dyshim edhe nxënësit. Shkolla është motori i të ne nuk rrinë si piano, si gjerat në sirtarë. Janë të ekzezune dhe thmit kanë të drejt, i marin, të shfrydzojnë, i kthejnë vend e vetë. Dhe ne në vëzhgjime si për i dim se cilët kanë potencialet ndryshme për mes të tje. Sa ka qene fështirë me realizu gjithë këtë organizim kaq funksional në shkollën e Zotë Drejtorit, për shkak se kemi plot ankesa nga prind të ndryshme për shkollat ndryshme që zakonisht mësim dhënësit ose drejtori është veç shumë arrogant ose shumë i fështirë edhe kaq përfundon aty. Une kam një historit misë me televizion e ju, atëve se kam bëllu 100 aktivitete në shkollën tonë, nuk është e fështirë nëse dënë. Ne jemi shkollë kampione edhe me shumë projekte me ambasadën në Gjermane, jemi pjesë e 5 projekte tash për momente që janë në zbatëshmëri e sipër për digitalizim. Jemi shkollë që tash jemi pjesë një projekte me zyrë në bashkim të Europian që mbranda 3 viteve dëmonë të bëtë mësimi kombinuar, mësim pa të rasën e zezë për të qujshtu, pa shkumës. Dhe kjo fol një angazhime, thash, një ekipi zhvillimor që kemi ku atë shkollës, nuk është e fështirë nëse është knaci, është një vizion të shkollës, si gjithë dhe thmi që regjistruat klasën e parë dhe kry klasën e nonë, kur delë prej me ndrakut, të spaku të njëpë dy gjuhë dhe tjetë matematikë dhe apo teknologi shumë i forë. Nënë, kjo është një sinjat që vizionin e shkollës jemi të e që për para. Definitivisht. Dhe zanë, ndërku, tash të kam bërë shumë qmimet para, ka shumë gara ku ke marë pjesë. Po. Nuk e ke ndërmen më ndalë, po më duket. Nuk e kam ndërmen më ndalë, dua të vazhdoj në këtë rrugë që jam, sepse nëse ti për shambull e nëllë telefonin, e nëllë kompjutinin, keme zbulu të veti ajo të një talent që se ke ditë kur që e ke pasur. Kjo një këshilë për këtë shok të shoqet, që ndoshta nga njëherë po e përdojmë pak si ti për teknologjina, po jo. Cila është gara e radhës, ose planet e radhës që i ke për para? Garat e radhës këna me mbojt për sëri online, por ato janë garat të cilat i kam bërë indonezianët. Dhe pastaj dhe të mbon një gora edhe më të vështira, nuk janë si këtu, janë më të vështira, janë më të vështira dhe kanë numra më të mëdhenjë. Më të mëdhenjë, ndështëta. Që e bëjnë logarit jenë pak më të vështirë. Po. Për 0.2 sekunda që pëtë dënë më vështirë. Po, në beshëm dëry, sa kom informat tash, jenë fazat e seleksionimit, ndodhë që në tarënë, kur të formohet një grupë ma ingusht, garuzve, do tjetë edhe prezent fizikisht në dë një vend. Për tash ka pos pjesë, dëmonë, kandidat prej mbarë botës, për e zoni ka rritë me i sfidu gjithë dhe me u futë në atë që shtoj dheqën e parë në botë, kështu që në tarënë më besoj që vitin a shumë atë sa kam informatë dhe përprinë dhe ndodhë që do tjetë edhe fizikisht pjesë në një gare, me pak me karakter. Duket se në gjitha këto gara, Kosova është konkurenti i fort, që e këqyrin krejt, që është me mujtë Kosovën. Kategorin e nxënësve, kategorin e saj moshë është të që aja zakonshme dhe risi për nivejn e garave. E zanë, a nga të regon, sa orë në ditje ushtëran matematikë? Se qysh e ki orarin pas shkollës, kër e përfundon shkollën, që ka bëndë shpia? Kër përfundon shkollën, vinë shtëpe, ha ushqim dhe filloj t'i bëjt e tyrat,
Pastaj, nëse kam edhe kohë të lirë, shkruaj edhe poezi, proza, tekste letrore, dhe gjitha të cilin e kam duke, nuk e kam, e kam ka përfundimin, nuk e kam përfunduar të gjithën. Ka ndaj libër që e duke përgatit? Po, e kam këtu. A, pas ke marrë, ta më në shkruar, a. Edhe po e shoh që poezin që e ke përgjithë është familia. Po. Jo, unë e kam edhe tira. Edhe qëto për du me lecu. Hajde. Shka e bën ka zhveçon, këto? Është shumë emocionuse. Hajde. Okej, super. Vizitoj se gjithmonë nuk i kem. Kur një det i hytuar dhe të jesh. Me gabimin dhe të njohesh, me dëshpërimin dhe përbolesh, dritën e syve të tu dhe të ahumbësh. Dreqimin e shtëpis më nuk dhe të kesh. A të duar që për ty janë e gjithë buta, që të rritën dhe të ushqyen, a të duar që për qafimin më të ngruh të dhuruan, pikërisht a të duar që me ndihmën në ndihmë vijuan, pra ndaj ti që i ke një për qafim të ngruh të japjo, mos u hutë nga buta për rreth, se vetë duar të soj kushtojnë më shumë. Sa e bukur, definitivisht shumë emocionuse, për më duket kushtuar nënës, apo jo? Po, është kushtuar nënës edhe popit. Edhe babit, prinderve, në përgjësi. Sa e bukur. Qështë ndjenë kërë ja u ledzove e poezin? Unë ndjeva shumë, edhe pak emocionus. Po, po, përse që ata kanë qenë bështitja jo të shumë e madhe, gjatë gjithë kësaj kohë edhe në gara edhe në shkolla, po jo, e ka një rëllë shumë specifik të ti. Po, gjithashtë edhe mund të rajem, unë ka një mu me gara edhe ajo e ka fitu si one. Të dytë jeni me Abakusin, po më duke të pasionum. Po, dytë jena të pasionum me Abakusin edhe bashk e jena munu me përfundu edhe e kena përfundu. Bravo. Bravo, e zanë. E tash, qysh, qa ki qef më ubo kër ti bën 25 vjetë, 30 vjetë? Unë menaj edhe më ubo poet, a mo kam edhe dëshirë më ubo edhe arkitekt. Edhe arkitekt. I ditëm kitë me matematikë. Shumë dimensional. E bukër kja, e bukër kja. Prishtina ka nevoj për arkitekt fort, si ti. E vërtet, se me këto planifikimet dhe qytetit nuk përshkojmë shumë mirë. Po, vëlla e zanë, për të presën ty në shtana këfil, se kur qyshësia. Mas kërëtare, a është arkitekt i fort, që kur t'hibë rotacion, ty keme t'pasë kështu, se opcion. Në qësysh, votën ta me kipi qëtoshës. Zëtit drejtar, a nga të regon pak për aktivitetet e shkollës e Minduroku në vazhdim, ose planet që dedikeni për vitin 2024, për pos, besoj që kemi bua dhe festën e 28 nëntorit? Po, kemi shumë plane i ndërum, kemi shumë aktivitetet. Tas fund jemi në një investim kapital nga Komuna e Prishtinës në regullimin e oborit shkollës, si cili nuk është intervenu asniherë. Ideja është që të këthejmë hapsira gjelbruse në shkollë, të tjetë obori kanëshëm dhe të resë për fëmijët, jo vetëm mrena, me qenë se ne jemi komplete distarizuar mrena si institucion, po plan jemi të punë jemi ka faza finale, është të bo një hapsirë, një ambjend jashtëzakonisht i mrekullueshëm në obor. Jemi pjesë të tregova merët e një projekti me bashkim në Europian e Fakultetit e Edukimit për digitalizim, ku gjithë mësimdhënësit do të nënshtrohen atij projekti dhe gradualisht nuk do të ketë më fare handicap në përdorim në pajisjeve teknologjike apo për mësimdhënësit të avancuar. Dhe kuptohet për fest, jemi në pregaditje për shtypë për revisën e shkollës, se cila do të delë për ndetën 28 nëntorë, do tjetë e pasur me material që përfshin dhe mënon aktivitetet e nëzënzve këto dy vitë të fundit, po dhe shumë projekte tjerë në të gjitha fushat të cilat do të shiftin me ko, jënë në baza mujore, është një mobilizim kështu i gjithë mësimdhënësve, është fatimi dhe lajmi mirë që dhe mënon jemi, kemi putët e parët të ngritit e sisis në nivel shkodë, ku është ajo është alfa dhe omega e kontributit tonë, dhe kjo të të nga bëjt dime dhe me ma krenarë, kemi vrejt në testin në komtarët e arëshmëri që është bo që është herë në fundit, më rezultatet e kemi janë të knashme për shkollën tonë, ku ne krasim me vitet paraprake, si vjetë dalim shumë mirë me rezultate, dhe projekte tjera në fushën e sportit e artit, kemi marë pjesë dhe në një garë në ndërkomtarët që është bajt në zarat kratësis, ku edhe aty kemi në zonë në të parë në piktur dhe në poezi. Pregaditemi prapë mujnë marsë të marim pjesë një gartë të tjilë, ku punime tona, konkurent ka pasë kandidatë edhe nga Rusia, edhe shtetet Baltike, edhe shtetet tjera, por fatmesi shkollën e Minduroku i ka marrë dhe aty trofej,
Një shkollë kampion është po më duket, jeni mbushur me medalje të harta. Jemi mbushur, po, në mëndon e mendoroku që të mund ka qenë e tilë, tregova, ka qenë në sport, shumë ftyra eminente ka ndalë nga shkolla e mendoroku, si të artit, si të futbolit, si të boksit, të që ne përvazhdojmë atë rase. Ka sfida me cilat përballet shkolla, se po më duket që gjithçka është perfekte e mendoroku. Mbështetje ka, normalisht. Nuk është perfekt, po sfidat kuptohet, janë sfida ditore, sfida. Po, jemi për të i kalu, sepse e thasht në fillim të emisionit, punë e ekipore si e rezultate. Pa tjetër. Drejtori, po më do këtë si me konë dritën kuka në shkoda. Një loj fabrike kampiona. Pa duhet, ka mundësi, ka potenciale, pse jo. Këta nuk gëzojnë më shumë në heshtje, të e ditë na që kemi mundësi, thjesht nuk i lojmë ratë. Nuk gëzojnë më shumë në heshtje. Kemi shumë në fusha, kemi... Shef, ne planifikujem të abëtojmë në një liber vitin ashëm për kështë shkolla jonë, institucioni jonë, me punimet e zonit. Duket se pas këmi me e taku shumë shpejt e zonit për të na vjen edhe me liber në studio. Do tjetë libri i parë për ti? Po, është libri i parë që kam filluar të shkruaj. Kam ndoshta 30 ose 40 tekste letrore. Bravo. Sa bukë. Na me zi popresi me pas edhe libën, edhe mi oftu sërësht edhe mi otaku këtë në studio. Ishte shumë knatësi që ju patëm. Faleminderit shumë. Unë smetë të gjëtë ju falenderoj për hapsiren, për kontributin që japin fushën e promovimit për shkollën tonë. E zamë fatë edhe të shkatë fundit? Po, edhe unë e ju thëmë faleminderit edhe mësusës teme Fërtisa Mitaj, edhe shukëve të klasës teme që më kam përkro shumë, shukëve të klasës teme që më kam përkro shumë, edhe të prendrëve të mi, edhe të familjarëve të mi, edhe gjithashtu edhe mësusës tabakusit, cila nga ka ndihmu në përfundimin dhe rrugën e kësoj dëshire. Bravo, faleminderit shumë. Një duaj të rëkitje për fund, definitive shumë e merituar. Shumë kemë aljemi me ty, bravo. Faleminderit shumë edhe një herë, ne tash po ja.